zhvillimet në AŠ, Sela e quan Taravarin kryetar jetesh sociale. Taravari thot se ndryshimi ka nisur. Kryetari i LSDM-s Dimitar Kovacevski tha se ende vlen oferta e LSDM-s që të gjitha partitë politike të koalicionojnë në frontin evropian. Prokuroria inicioi procedurë ndaj dy vëllezërve që kërcnuan kryetarin e komunës së Araçinës. Të punësuarit e fondit shëndetësor të hënë nisin grevën edhe studentët do të protestojnë para Ministrisë së Arsimit. Mirëmbrëma, shikues të nderuar, jemi me lajme qendrore këtu në televizionin Shenja. Kryetari i Kuvendit Aleancës për Shqiptarët Ziadin Sela në konferencë për media tha se AŠ frymon gjithandej ku janë shqiptarët dhe se këtë e ka dëshmuar. Ai e quajti kreun e Aleancës Arben Taravarin kryetar të rrjeteve sociale që bën përçarje. Se kisha menduar se në cilësinë e themeluesit të kësaj partie, me shumë mund dhe sakrificë, timin dhe tuajin, do të vim në këtë gjendje. Sot konstatoj se besimi jon po ke shpërdorët, tha Sela. A i tha se po bëhet një loj shumë e ndyrë nga kryetari partis në emër të gjithë antarëve të AŠ-s. E gjithë kjo me një qëllim të vetëm që t'i ndaj një bindje dhe të krijoj përçarje. Aktivisti AŠ-s është me AŠ-n. Kjo është AŠ-ja. Aleanca për Shqiptarët janë aktivitetet e saj, janë kryesia e ngushtë të cilët i keni të gjithë sonte prezent. Është kryetari i forumit të gruas, janë deputetët. Sela tha se të shtunën thirret kuvendi i partisë në të cilën do të merret në pyetje kryetari, i cili sipas ti ka 2 muaj që nuk ka thirrë në mbledhje organet e ngushta të partisë. Sela tha se organi që ka të drejtë të merr vendim është kryesia qendrore dhe më pas i njëjti shkon në kuvend qendror. Me pabesin më të malë dhe përshgënjim më të malë, timin në uparacit me status në Facebook. Kryetar rjetës sociale nuk i duhet AŠ-s, të shtunën të thiret dhe theras publikisht. Pikët e rendit të ditës do të jetë përgjithësia për kryetarin e partis. Sela tha se AŠ është e bashkuar dhe të do di të vendos për fatin e saj dhe nuk do të lejoj që të realizohen para lajmërimet e Mickoskit. Më herët, Arben Taravari thekson se nga ato qindra mira mesazhe mbështetëse që ka marrë është ndjeri lumtur dhe thot se ndryshimi i madh ka filluar dhe nuk ka asgjë që e ndalon forcën e popullit. Taravari ka njoftuar se nisma e tij ka marrë mbështetjen e shumicës së kuvendareve të partisë. Kryetari Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari ka reaguar sërish pas publikimit të statusit të djeshëm. Ai thot se ka pranuar qindra mira mesazhe dhe se, si asnjëherë më parë në jetën e tij politike, nuk ka parë atë shumë njerëz që e duan ndryshimin. Pasi ka bërë publike qëndrimin e tij politik, ka treguar se duhet sjell ndryshim i madh bashkë me opozitën shqiptare. Taravari thot se është bërë dëshmitar i gjallë i mrekullisë së një populli. E dija se shumë veta do ishin dakord me deklaratën time pasi unë e mora këtë vendim duke ju pasur prioritet ju dhe nevojen tuaj për ndryshim, por prej djetë dhe deri tani që shkruaj prej jush, kam marrë qindra mira mesazhe urimi, falënderimi, frymëzimi dhe motivimi sa reagimi juaj ka kaluar çdo pritshmëri të mundshme. Arben Taravari thekson se nga ato qindra mira mesazhet mbështetëse që ka marrë, është ngjeri lumtur dhe thot se ndryshimi i madh ka filluar dhe nuk ka asgjë që e ndalon forcën e popullit. Taravari ka njoftuar se nisma e tij ka marrë mbështetjen e shumicës së kuvendarëve të partisë. Nisma e kryetarit Taravari merr mbështetjen e shumicës së kuvendarëve të AŠ-s. Pas kumtimit të qendrimit të djeshëm të kryetarit Aleancës për Shqiptarët, doktor Arben Taravari, për 24 orë janë mbledhur 80 nënshkrimet e kuvendarëve në mënyrë vullnetare nga gjithsej 133 sa numëron kuvendi, ndërsa procesi mbledhjes së nënshkrimeve po vijon. Shumica e kuvendit Aleancës për Shqiptarët është e qartë për ndryshimin e sigurt. Kryetari Taravari bën thirrje për urtësi, maturi dhe unitet që BDI përfundimisht të dërgohet në opozitë. Ndryshimi po vjen, thuhet në njoftimin e Taravarit. Kërkesa e Taravarit, të cilin ai bëri publike në rrjetin social Facebook, shkaktoi përplasje mes partisë së partisë, por u mirëprit nga tre krerët e këtij koalicioni, Izet Mexhiti, Afrim Gashi dhe Bilal Kasami. Ata ndan edhe një fotografi nga takimi që kishin në Prishtinë me kryeministin Albin Kurti dhe kreun e kuvendit Glauk Konjufca.
Kryetari i LSDM-s Dimitar Kovacevski tha se ende vlen oferta e LSDM-s që të gjitha partitë politike, organizatat jo qeveritare dhe të tjera, si dhe individ të cilët e ndaj vizionin për një Maqedoni evropiane, tu bashkangjiten në zgjedhjet e 24 prillit dhe 8 majit. Ndërkohë zhvillimet e fundit në aleancën për shqiptarët ai nuk dëshiron t'i komentoj, thot se me Taravarin është takuar dhe kanë folur për aktivitetet aktuale që po zhvillohen në qeveri. Kryetari i LSDM-s Dimitar Kovacevski është pyetur sot për qëndrimin e kreut të aleancës për shqiptarët Arben Taravarit, që në zgjedhje AŠ të shkoi me opozitën shqiptare. Ish-kryeministri tha se nuk dëshiron t'i komentoj ngjarjet në AŠ. Ai tha se mbetet oferta që LSDM-s t'i bashkangjiten të gjitha partitë që janë pro integrimit evropian të vendit. Gledajte, përvo, Makedonia ima izgradeno... Macedonia ka ndërtuar një qeveri shumë demokratike në të cilën çdo parti politike dhe çdo individ mund të marrë vendimet e veta lirisht. Vlerësoj se vendi partive politike është së pari në koalicione që ndajnë të njëjtat vlera, pa hyrë në atë se kush në cilin koalicion është si subjekt politik. Oferta e LSDM-s vazhdon të jetë vlefshme për të gjithë ato parti politike, organizata jo qeveritare dhe organizata të tjera dhe individ të tjerë që ndajnë vizionin për Maqedoni Europiane të në bashkohet në zgjedhjet e 24 prillit dhe 8 majit. Kovacevski tha se është takuar me Arben Taravarin dhe kanë folur për aktivitetet aktuale që po zhvillohen në qeveri. Si thaj, jemi dy kryetar të partive politike që kemi ministrat tonë në qeverin teknike. Ata gjithashtu në takim kanë folur edhe për marrëdhëniet mes tyre që kanë në koalicion. Zëvendës kryeministri i parë për çështje evropiane në qeverinë teknike Bojan Maricic tha se nuk ka asnjë problem në funksionimin e qeverisë teknike dhe pret që të jetë kështu deri në fund të mandatit. Përkatësisht, deri në fillim të zgjedhjeve deklaroi sot zëvendës kryeministri i parë për çështje evropiane në qeverinë teknike. Sipas tij, vetëm është mbajtur një seancë dhe janë konstituuar organet qeveritare. Pritet që të martën të ketë ndoshta më shumë se një seancë dhe të miratohet ligji për masa kufizuese. Zuese, theksoi Maricic. Qeveria javën e kaluar informoi se propozimi për ndryshime të ligjit për masa kufizuese është të tërhequr nga procedura parlamentare për shkaqe administrative. Ai pritet të jetë në renditje në seancën e ardhshme qeveritare. Përmes ndryshimeve të ligjit për masa kufizuese, parashihet që personat që do të jenë në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe për korrupsion, krim të organizuar, shpërdorim detyre dhe kërcënime hibride, të ndiqen penalisht edhe në vend. Prokuroria iniciui procedur ndaj dy vëllezërve pasi ata kërcnuan me jetë kryetarin e komunës të Haraçinës Ridvan Ibrahimin. Prokuroria kërkoi nga gjykata që të dyshuarve të marrë dokumentat personale dhe të ndaloj hyrje në komunën Haraçinës dhe ndales për afrim dhe vendosje të kontaktit me kryetarin e komunës. Prokuroria Themelore Publike iniciui procedur kundër dy vëllezërve për të cilët ka dyshime të bazuara se kanë kryer vepër penale, kërcënimi sigurisë. Fjala është për dy persona nga komune Haraçinës të cilët në disa raste e kanë kërcënuar me jetë kryetarin e kësaj komune Ridvan Ibrahimin. Të dyshuarit të moshës 42 dhe 35 vjeçare në disa raste kanë kërcënuar përmes telefonit personin zyrtar, kryetari komunës së Haraçinës, duke shkaktuar tek ai pasiguri, shqetësim dhe frikë. Pasi ka paraqitur ata përmes porosive në Viber, kanë vazhduar të drejtojnë kërcënime serioze, madje edhe me jetë. Prokurori kompetent i ka propozuar gjykatës saktimin e masave të kujdesit, ndales për leshimin e vendbanimit e vendqëndrimit, marje të përkohshme të dokumenteve të udhimit apo dokumentet e tjera për kalimin e kufirit shtetror, obligim që të paraqiten te organi kompetent, ndales për hyrjen në selin e komunës së Haraçinës, si dhe ndales për afrim dhe vendosje të kontaktit me kryetarin e komunës. Kjo nuk është hera e parë që kryetari aktual i komunës së Haraçinës Ridvan Ibrahimi përballet me kërcënime dhe sulme fizike. Më datë 13 shtator të vitit 2022, Ibrahimi u sulmua fizikisht nga antar të familjes së ish-kryetarit të komunës Ibrahim Majvazi. Në të njëjtën ditë, policia e Maqedonisë së Veriut arrestoi 3 persona në lidhje me këtë sulm. Në maj të vitit 2023 pati edhe një sulm tjetër. Për këtë, policia arrestoi një qytetar të dyshuar në lidhje me sulmin ndaj kryetarit të komunës së Haraçinës, i cili kishte kërcënuar me jetë kryetarin e komunës për shkak të një lëndë për shfrytëzimin e një toke.
Kryetari i lidhjes së sindikatave të Maqedonisë Slobodan Trendafilov tha se shpenzimet e jetesës do të rriten edhe në muajin shkurt. Ai thotë se ata do të vazhdojnë që t'i kërkojnë të drejtat e tyre në të gjitha forma demokratike. Sipas tij, greva në fondin e sigurimeve shëndetësore është punë mbaruar. Presim që shporto e konsumatorit të rritet edhe këtë muaj, për kundër masave të qeverisë për ngrirjen e çmimeve, tha kryetari lidhës së sindikatave të Maqedonisë Slobodan Trendafilov. Në një intervistë për Radio Evropa e Lirë, ai po ashtu thotë se janë propozuar një sër ligjesh që parashikojnë uljen e pagave të punëtorve dhe se po planifikojnë protesta nëse miratohen ligjet. I pyetur nëse do të vazhdojnë me protesta edhe gjatë këtij viti, një si vitin e kaluar, Trendafilov thotë se ata do të vazhdojnë që të kërkojnë të drejtat e tyre në të gjitha format demokratike. Atët që kemi bërë gjatë gjithë vitit e kaluar dhe në fund të vitit e kaluar, kemi vazhduar të bëjmë që nga fillim këti viti me kolegët ta nga fondi sigurimeve shëndetësore, pak natësine punëtorve dhe pritëshmërit janë që të mos miratojnë këto ligje, që do të ndikojnë në të ardhurat e tyre personale dhe pagën e tyre. Nëse kjo ndodh, punëtorët janë të gatshëm që edhe gjatë procesi zgjedhor, me që tashmë kemi një qeveri teknike të shprehin pak natësine tyre në rrugë nëse është e nevojshme. Ai ka shprehur shqetësimin për të ardhmen e punëtorëve, duke theksuar se një ulje prej 21% në pagat është e përpranueshme. Në këtë kontekst, ai ka akuzuar autoritetet për krijimin e kësaj situate dhe ka kërkuar që bordi drejtues të marrë një vendim të arsyeshëm për të shmangur ndikimin negativ në funksionimin e fondit të sigurimeve shëndetësore. Studentët paralajmërojnë protest pasi nuk u janë dhënë subvencionet. Rezistenca studentore i bashkohet protestës së paralajmëruar për nesër nga Asambleja Studentore Universitare para Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës. Ne si një organizatë jo formale studentore u koordinuam dhe vendosëm që protesta të jetë nga ora 14 në të njëjtin vend të së njëjtës ditë. Vetëm të bashkuar mund të luftojnë për të drejtat tona studentore, thonë nga atje dhe ftojnë ata që të bashkohen protestës të sjellin bilbil, pankarta dhe shumë energji. Më herët ata thanë se pavarësisht njoftimeve nga Ministria e Arsimit dhe Kulturës se bursat për muajin tetor dhe të tjera do të paguhen me një shkurt si afat, llogaritë e transaksioneve të studentëve kanë mbetur bosh. Janë publikuar pamjet nga kamerat e sigurisë incidentit që ndodhi pak ditë më parë në miftininë e Tetovës. Miftinia e Tetovës e ka pyetur reisin Shaqir Fetau se të gjitha ata personat që kanë qenë aty dhe kanë tentuar të futen brenda me urdhër të kujt janë aty. Tensionet në miftininë e Tetovës nuk kanë të ndalur. Janë publikuar pamjet nga kamerat e sigurisë, teksa Selver Gjemaili i e moruar ushtruat detyre mifty nga reisi Shaqir Fetahi për mifty të Tetovës, ka ardhur me disa policë, pa pasur asnjë vendim nga gjyqi ose policia, ku ka tentuar të hymë me forcë brenda objektit të miftynisë të Tetovës. Në pamjet e publikuara shihet qartë se si i e moruari nga reisi Selver Gjemaili tenton me dhunë që të futet brenda objektit të miftynisë të Tetovës. Meqenëse kjo situatë palakmueshme e tij dhe bashkëpunëtorëve rreth tij në disa raste ka detyruar që edhe organet e rendit, në këtë rast policia, që ishte po ashtu në vendin e ngjarjes, të reagojnë. Kjo me të vetmin qëllim që të mos të ndodhte ndonjë incident, pasi në derën hyrëse ishte pozicionuar myftyja e Tetovës Çani Nesimi. Në lidhje me këtë rast, kanë reaguar nga miftynia e Tetovës. Atje madje i kanë bërë disa pyetje publike reisit. Ata pyesin Shaqir Fetahun se të gjitha ata personat që kanë qenë aty dhe kanë tentuar të fundën brenda, me urdhër të kujt janë aty. Punëtorët e miftinisë së rojë dhe sigurimit të shqetësuar dhe të kërcënuar, punëtorët administrativ të miftinisë në krye me miftiun, kanë qenë të shqetësuar me marrjen e lajmit nga punëtorët e miftinisë. Kur vinë në miftini, kanë qenë të ofenduar nga situata krijuar nga dhënuesit dhe nga fjalët nënçmuese të Tajudin Hamidit. Ndryshe, Selver Gjemaili është e mëruar ushtruet detyre mifty nga reisi Shaqir Fetahu, nësa kjo gjë kundështohet nga miftyu Çani Efendi Nesimi, i cili e thot se ky vendim i BFI-s është antiligjor dhe antikushtetues. Deputetët i rikthehen jetës parlamentare pas ditën e së hënës në një seancë dedikuar shqetësimeve të qytetarëve që pritet t'i adresojnë për jo më shumë se 4 orë.
Bashkë me rikthimin e seancave parlamentare do të rikthehet edhe aksioni opozitës për të mos lejuar zhvillimin normal të seancës pa plotësimin e kërkesave të tyre për ngritjen e komisioneve hetimore dhe ndryshimin e përbërjes së komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore. 19 deputet të Partisë Demokrate nuk do të kenë mundësi të jenë pjesë e seancës plenare pasi janë përjashtuar nga sekretariati i etikës. Aksionin brenda salës pritet të udhëheqë kryetari grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi, të cilin ka përfunduar masa ndëshkimore prej 10 ditësh jashtë parlamentit. Ndërkohë jashtë salës së seancës plenare 30 minuta përpara fillimit të parlamentit në orën 16:30, deputetët e përjashtuar do të protestojnë. Lajmi u komunikua në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të rithemelimit nga deputeti Flamur Noka. Krye diplomati francez gjatë vizitës së tij në Egjipt ka bërë thirrje për zgjidhje mes dy shteteve për Palestinën. Ndërkaq që Izraeli vazhdon sulmet në rripin e Gazës duke vrarë mbi 100 palestinez në ditë. Numri i palestinezëve të vrarë ka arritur në 27.365, ndërsa OKB vlerëson se njerëzit në Gaza po vdesin para syve të botës. Ministri i Punëve të Jashtme të Francës Stefan Sejure u takua me presidentin e Egjiptit Abdel Fattah al-Sisi dhe bëri thirrje për zgjidhje me dy shtete për Palestinën, transmeton Anadolu. Sejure në zhvilloi takime me Egjiptin në kuadër të ndalesës së parë të vizitës së tij traditore në Lindjen e Mesme. Ai bëri një postim nga llogaria e tij në median sociale X lidhur me takimin e zhvilluar me presidentin egjiptian al-Sisi në kryeqytetin Kairo. Duke vënë theksin se në vizitin e partë të tij në Lindjen e Mesme ka vizituar fillimisht Egjiptin, partnerin strategjik të Francës, dhe se u takua me presidentin Sisi. Ministri francez tha se Franca ka përsëritur angazhimin e saj për armbushim në Gaza dhe për fillimin sërish të zgjedhjes politike me dy shtete. Sejure u takua gjithashtu edhe me homologun e tij egjiptian Sameh Shoukry. Në kuadër të vizitës në rajon, Sejure pas Egjiptit pritet të zhvillojë takime në Izrael, Jordani, Palestinë dhe Liban. Duke i u përgjigjur pyetjeve të gazetarëve në avion gjatë udhëtimit për në Egjipt, Sejure u bëri thirrje paleve në Gaza për vetëpërmbajtje. Ai potencoi se të sillesh me vetëpërmbajtje do të nënkuptoj të marrësh parasysh situatën humanitare, problemin e Gazës dhe problemin e sigurisë së Izraelit. Ministri francez shtoi se ky ka qenë zëri dhe pozicioni i Francës që në fillim. Kryeministri i Libisë Abdul Hamid Dejbe tha se sulmet e Izraelit ndaj rripit të Gazës janë mënyra më e shëmtuara e terrorizmit dhe bëri thirrje që të ndalojnë më njëherë sulmet dhe krimet kundër popullit të Palestinës. Agjencia Kobas për refugjatët palestinez në lindjen e afërt njoftoi se njerëzit vazhdojnë të vdesin para syve të botës në katastrofën e pashembull që përjetohet në rripin e Gazës, ku Izraeli ka detyruar popullatën duke i lënë në uri dhe pa ujë. Një katastrofe pa shembull po përjetohet para syve tanë në Gaza. Çdo orë që kalon po bëhet edhe më i pashpresë në Gazën në bllokadë. Njerëzit në Gaza po vdesin para syve të botës, theksohet në postimin të organizatës në median sociale X. Zyra AKB-s për koordinimin e çështjeve humanitare thosë se 2.2 milion njerëz janë përballë rrezikut të urisë në rripin e Gazës, i cili ndodhet në sulmin intensiv të Izraelit. Në sulmet që Izraeli ka kryer ndaj rripit të Gazës që nga 7 tetori 2023 e deri më tani, janë vrarë 27.365 palestinez, me së cilëve më shumë se 12.000 janë fëmijë dhe 8.200 janë gra, ndërsa janë plagosur 66.630 të tjerë. Vetëm në 24 orët e fundit u vran 127 palestinez dhe u plagosën 127. Ministria e Shëndetësisë në Gaza informoi se Izraeli në ditën e fundit ka kryer 14 masakra në rripin e Gazës. Ministria e Shëndetësisë në Gaza tha se në rënoja dhe në anë të rrugëve ka ende kufoma të vrarëve dhe se ekipet shëndetësore dhe të mbrojtjes civile nuk kanë mundur të mbarin tek trupat për shkak se pengon nga forcat izraelite. 51 persona kanë humbër jetën si pasojë disa zjarreve që janë përhapur në një zonë të banuar në Kilin Qendror. Për shkak të përkeqësimit të situatës, presidenti i Kilit Gabriel Boric shpalli gjendjen e jashtëzakonshme. Zyrtarët kilian deklaruan se së paku 1100 shtëpi janë shkatruar nga zjarret. Duke folur për televizionin publik, presidenti kilian paralajmëroi se numri i të vdekurve mund të rritet për shkak të përhapjes së 4 zjarreve në rajonin Valparaiso, ku zjarfikësit po kanë vështërsi të arrijnë në lagjet më të rrezikuara. 3 strehimore, 19 helikopter dhe më shumë se 450 zjarfikës u angazhuan për të ndihmuar në shuarjen e zjarrit në Valparaiso.
Fenomeni natyror i klimës El Niño ka shkaktuar thatësira dhe temperatura më të nxehta se zakonisht përgjatë pjesës perëndimore të Amerikës Jugore këtë vit, duke i rritur rrezikun për zjarre pyjore. Kaç kishin përgatitur për këtë edicion informativ, bashkë miru pafshi.